Dhe po të tregoj një rast tim tani, se s'e kisha thënë, s'e kisha bërë ndonjëherë publik, por po ta them. Kam pas një humbje të madhe unë, njerëzore, brenda familjes. Dakord? Një muaj gjysmë përpara ai merr urgjencë në shkollë që i bie të fikët. Nuk gjen Lushnjës. I masin tensionin, i bën EKG, thot ik se s'ke gjë. Për një eko vdiq. Për një eko! Kaq! Sepse po të ishte konstatuar, të ishte konstatuar me një eko, zemra zmadhur dhe ai 38 vjeç, do kishte shpëtuar. E për kaq vdiq. Për kaq, pa për kaq. Sepse kur mora unë qirinë 7, m'u përgjigj Tirana. A, që të soti, o jam deputeti, kam një rast, 38 vjeç po vdes. Durona të marrë Lushnjë, do të marrë Lushnjë ty telefon. Ç'është kjo, more? Do të marrë Tirana, Tirana të marrë Lushnjë, Lushnja të marrë mua, të gjej ku jam. Në Lushnjë, që me dung fung i bie për 10 herë Lushnjës dhe anembanë për 3 minuta, me dung fungun e plerave. Ju të tregoni shëndetësinë? Po ju keni që kafsh. Kur të merresh me jetën e njerëzve, mos pati duhet të kesh dhimbsuri.